Profesori Abdullah Mehmeti dhe analisti politik Selim Ibrahimi ishin tëftuar dje në emisionin debativ në televizionin Shenja për të diskutuar për zhvillimet e fundit Ukrainë-Rusi. Profesori Mehmeti vlerëson se është moment i favorshëm që Rusia të rikthej Ukrainën, që e kanë humbur në vitin 1991 pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik. Ai tani konteston, si të shtaj edhe vetë, konteston ekzistencën e një kombit veçantë Ukrainës, konteston shtetësinë, dhe ai thirret me një farë forme si pas deklaratave të Putinit, thirret në një të drejtë historike mbi shtetin e Ukrainës. Dhe kjo në aspektin politik le të shohim si do të zhvillohen ngjarjet, se nuk ka pretendime pushteti aktual i Rusisë vetëm në ato dy rajonet si që i përmende, që kënë shpallë në vetësin nga viti 2014, po ka pretendime më të gjera dhe nuk pretendon të ndalet vetëm me Ukrajinën. Ndërsa analisti politik Selim Ibrahimi beson se do të ketë negociata me SBA-s dhe Rusisë rreth rendit të ri dhe sigurisë në botë. Po, beso që është bëma tash për ta, tani për tani nuk të ketë në involvim të drejtë për drejtë në çështjen në me Ukrainës dhe Rusisë, pra me dërgimin e trupave në tokën ukrainase. Ata që kanë të bëjnë tani për tani është forcimin e krahëve të NATO-s në lindje me ushtar amerikan, pra në forcimin e NATO-s në Polonin, forcimin e shteteve anëtare të NATO-s në Polonin, Estoni, në Rumani dhe në gjithë në disa segment në Bulgari. Ibrahimi më tej tha se strategjia aktuale e SBA-s dhe perëndimit është forcimi i krahut të NATO-s, forcimi i ushtrisë së Ukrainës dhe sanksionet ekonomike ndaj Rusisë, pra lodhje ekonomike e saj.